shikues të Radio Televizionit Teuta, ju themi mirë mbrëmë nga emisioni i Ramazanit. Edhe këtë mbrëmje kemi vendosur të flasim për temën e 10 netët e fundit të Ramazanit dhe Nata e Kadrit, ku me neve për këtë temë do të flas Sinan Bajraktari. Përshëndetje dhe faleminderit që pranuat ftesën të jeni në emisionin e Ramazanit. Përshëndetje për ju. Me që keni zgjedhur këtë temë, cilat janë objektet e muajit të Ramazanit si hyrje, le ta bëjmë kështu? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Fillimisht, nëse ja hedhim i shikim argumenteve, pra ajeteve dhe haditheve që flasin për muajin e Ramazanit, edhe pse në krahasim me ajetet që flasin për namazin dhe zeqatin e kështu me radh, në vetvete janë numër i pakt, mirë po përcjellin mesazhe apo objektiva shumë të rëndësishme. Objektivin e kryesor apo të parin që përcjell muaji i Ramazanit është që përcjell që të bëhemi të devotshëm. Allah subhanahu wa ta'ala thot, ja ju helladhina amenu, oj të cilit keni besuar, ju është bërë obligim agjërimi, ashtu siç është bërë obligim atyre që ishin pare jush, që të bëheni të devotshëm. Pra, qëllimi apo objektivi par i Ramazanit është që të arrim devotshmërinë apo devocionin. Qëllimi dytë apo objektiv i dytë i agjërimit është që ta marrim Kur'anin si udhëzues në jetën tonë dhe si ta marrim si sistem jete. Allah subhanahu wa ta'ala thot, shahru Ramadan e ledhi unzile fihi l-Quran. Muaj Ramazanit është në muaj i në të cilin ka zbrit Kur'ani. Mirë po Kur'ani nuk ka zbrit thjesht vetë për bereqet, apo sfidus për jo musliman të kështu, këtë janë pjesë në të cilin ka zbrit Kur'ani. Mirë po qëllim kryesor i zbritjes e Kur'anit është huden lil muttaqin, që do në të thot udhëzues për njerëzit e devoqën. Qëllimi tret është që të jemi falenderus ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala për dhuntit që na ka dhanë. Dhe dhuntia kryesore që Allahu subhanahu wa ta'ala ja jep një personit është që ja ka dhanë apo që e ka ba musliman. Allahu subhanahu wa ta'ala thot, wali tukmilu l'iddete, wali tukebbiru Allahe ala ma hedakum, wala lekum të shkurun, që ti plotësoni ditët pra të agjërimit dhe të falenderoni Allahun subhanahu wa ta'ala për dhuntit që ja ka dhanë. Pra, edhe për dhuntive kryesore është që jemi pjestar apo pjesë e kësaj feje, fejës islame. Objektiv i katërt është që të qëndrojmë në këtë rrugë, pra në rrugën e drejtë. Allah subhanahu wa ta'ala thot, wa idha sa'alaka 'ibadi anni, dhe nëse të pyesin ty robët e mu, pra robët e mi, për mu, thuaj, unë jam afër. U gjibu da'wat e da' i dha da'an, i përgjigjem lutjes së tyre nëse me luten, feljes të gjibu li, wal ju minu bi, la lehum ja shudun, ata të me luten mua, që të qëndroj në rrug të drejt. Pra Allah subhanahu wa ta'ala ka fillu me devoqmeri, si rezultat i devoqmeris ne punom me Kur'an, e falenderom Allahun, e lusim Allahun me qëndru në këtë rrug të drejt, dhe objektivi i pest është që të dalim nga ky muaj i falun nga mëkatet. Po, sepse Allah subhanahu wa ta'ala thot, kush e arrin natën e kadrit pra, i falen mëkatet. Unë e bana këtë hyrje për që ti tregoj objektivat e agjërimit, mirë po qëllimi jon është për objektivin e pest, ajo është nata e kadrit apo 10 net në përgjithsi. Pra lusim Allah subhanahu wa ta'ala me arrit këtë natë, me arritjen e këtë natë, e kësaj natë shpresom me dal të falur nga ky muaj. Amin. Cili është kuptimi i fjalës Nata e Kadrit? Nata e Kadrit, apo në gjuhën arabe, Lejletul Kadr, do të thot, Kadr, Lejle, është natë, që dhe me thonë prej perendimit të djelit, deri në lindje, pra deri në agim. Kjo është Nata, dhe Nata, si pas islamit, i paraprin ditës. Dërsta, Kadr është diçka që ka të baj me vlerën, apo me rëndësin, apo me caktimin, dalimin, ndarjen, dhe me thanë ka dikundra 5-6 kuptime, mirë po kuptimi kryesor që ka të baj me temën ton është diçka që ka të baj me vlerën dhe madhështin e kësaj gjaje. Dhe nuk ka dyshim se Nata e Kadrit e ka marrë këtë emër për sepse vlera apo madhështia e diçkaje korespondon me vlerën dhe madhështin që ka përmban ajo. Dhe në këtë natë
ka zbrit Kur'ani. Dhe si rezultat i kësaj, kjo nat është bërë shumë e vlefshme. Sepse Allah subhanahu wa taala thot, ne pra Kur'anin e kemi zbrit në muajin e Ramazanit. Po ashtu tha, inna anzalnahu fi lejlatil qadr, ne e zbritëm në natën e kadrit. Që do të thot, nata e kadrit, kjo nat me vlerë më shumë se sa një mijë muaj, ka zbrit në natën e kadrit, e që nata e kadrit është pjesë e muajit të Ramazanit si do të vjen edhe në vijim. Mi për shumë ishtë dishka me rëndësi, djetarë të thojnë, natën e kadrit është ajo koha që toka ka ranë kontakt me qiellin. Pra. E përshkruin kështu për madhështin që ka kjo natë, që ka ndodhë natë natë. Ajo është zbritja e fjallës e Allahut subhanahu teala. Dhe në atë natë ishtë nda e kota nga vërteta, apo ishtë nda pra e sakta nga gënjeshtra pra me zbritjen e fjallës e Allahut subhanahu teala. Cila kohë është e sakt e kësaj nate? Sa i përket kur, dhe më thanë, kur është nata kadrit, nëse i kthesh literaturës islame, vërtet shef shumë mendime, mirë po shkak i kohës, unë do t'i përmendi veç tre mendime. Mendimi parë është se nata e kadrit është në 10 netrin e fundit. Pra, nuk e ka caktu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mirë po ka folë në mënyrë të përgjithshme dhe ka thënë të harru lejlet el qadri fi ashil e wakhiri min al ramadan, kërkoni natën e kadrit në 10 netrin e fundit. Pra, nuk ka folë diçka decitivisht, mirë po thjesht ka folë në mënyrë të përgjithshme. Ky është mendimi i parë. Mendimi i dytë i parafrohet mendimit të parë, mirë po e saktëson pak edhe thotë të harru lejlet el qadri fi witri min al ashr awakhir min ramadan. Kërkoni natën e kadrit në 10 netrin e fundit, mirë po në netë tek, pra 21, 23, 25, 27, 29. Dhe mendimi i tretë, dhe këtë mendim edhe ishte i njoftun tek ne dhe shumë prej sahabëve, pra shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, bile prej tyre ka që edhe janë betu dhe kanë thënë se nata e kadrit është në natën 27, duke u nis nga një hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur një i moshuar shkoi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pastaj shoh mbi të dhe u drejtuar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "O i dërguar i Allahut, pra i moshuar, unë nuk kam mundësi shumë të adhuroj Allahun me qëndrim të vetë net, mirë po me udhëzo në një natë që shpresoj të arris natën e kadrit me një natë." Atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "Kërkoje atë natën e 7, pra e ka pas përshillur natën e 7 në 10 nishin e fundit që i bie dikon, pra natën 27 të muajit të Ramazanit." Këto janë tre mendimet kryesore rreth kësaj. Si e kanë shfrytzuar të parët tanë këtë natë? Fillimisht, shumë interesant nëse lexon për biografinë e tyre, përgjithsi edhe si e kanë shfrytzuar natën e kadrit veçanti, në fillim ka mundësi njëri mund edhe të çuditet se si ka mundësi një njeri mi shfrytzu kështu. Mirë po, kur e hedh në analogji dhe në krahasim edhe e bën një lloj barazimit apo një lloj llogarie, e shef se vërtet ja paska vlet ashtu mi shfrytzu si e kanë shfrytzuar ata. Për shkak ne kemi raste shumë nga shokët e pejgamberit apo nga tabiinët. E tabiin janë ata që nuk kanë pas mundësi mi pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mirë po i kanë pa shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kemi rastin e Katades, një prej imamëve të tabiinëve. Ky gjatë gjithë vitit e falte namaz nate dhe e bante Kur'anin, pra e përfundonte Kur'anin gjatë namazit një herë në javë. Kur hynte Ramazani e përfundonte për çdo 3 net. Ndërsa kur hyshin në 10 net e fundit, kjo e përfundonte Kur'anin, pra e bante hatme, që si njifet edhe tek ne, e bante hatme për çdo natë. Prej rëndësisë dhe madhështisë që ka kjo natë. Pse? Se i gjin dietar thonë se aq rëndësi ka kjo natë që edhe nëse njeriu gjatë gjithë vitit domethënë adhuron Allahun për mi arrit këtë natë, ja vlen. E si pra kur është puna vetëm për 10 net njeriu, 10 net duhet me sakrifiku më shumë se jashtë normales, atëherën e arrin këtë natë, e lutim Allahun subhanahu teala ne mi arrit këtë natë. Si të shfrytëzohen këto net dhe çka kërkohet prej nesh në këto net që të bëj? Fillimisht shëmbëlltyr më e mirë për ne është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe pse gjatë gjithë vitit falte namaz derisa u çan këmbët dhe e pyetën a nuk janë fal mëkatet, pra pse falesh kaq shumë, i tha e fela e kun abden shakura, a mos të jem pra rob falendërues.
Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot Aisha pra, një nga gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam thot kur hynte 10 nesh i fundit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot shtedemi zarahu wa aiqadha ahlahu wa qama laylahu. Thot kur hynte ky 10 nesh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e shtrëngonte rrypin, që do të thot në mënyrë alegorike që qëndronte shumë në këmb, e shtonte adhurimin dhe e zgjonte familjen e vet për me adhuru Allahun subhanahu wa taala. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjatë gjithë jetës, pra në 10 net e fundit, hynte në itikaf. Itikaf do të thot vet izolim apo largim nga njerëzit, pra dhe hyrje në xhami 10 ditë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur vinte këto 10 net, hynte në itikaf dhe adhuronte Allahun subhanahu wa taala dhe e shtonte adhurimin. Ndërsa në vitin e fundit, tregon Ebu Hurejra, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur erdhi, domethënë viti i fundit, pra Ramazani i fundit para se të vdiste, atëherë hyni në itikaf 20 ditë, që do të thot momentin që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kuptoi që është afruar vdekja, atëherën e shtoi adhurimin. Ne në këto 10 net, qyteti Ulqinit është qytet sezonal dhe e dim vlerën e sezonës. E kemi përshëllum sezon për me arrit mjetet në këtë botë. Mirë po, këto 10 net e fundit janë sezon që me arrit tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Është vërtet se jo çdo kush nga ne ka mundësi me hyrë në itikaf, pra mu vetë izolu në xhami apo të ngjashme me këto. Mirë po, ajo që kërkohet nga ne këto 10 net është që mos me qenë si 355 net tjera, po nëse viti me kalendar, pra Gjergjani ka 365 dit. 355 dit janë një mënyrë, apo ka një trajtim tjetër. Këto 10 dit, apo këto 10 net, duhen pa tjetër me pas trajtim tjetër. Një prej gjanave që duhet mi ba njerëjo, duhet me shtu adhurimin. Si themi me shtu adhurimin, duhet me shtu namazin. Këto 10 net, tek ne fillon edhe namazin natës. Nëse nuk ke mundësi me nej, pra 10 dit në itikaf, ke mundësi me qëndru pas teravive deri në namaz natë. Nëse s'ke mundësi pas teravive deri në namaz natë, ke mundësi pas namazit të natës deri në mëngjes, pra apo në sabah, me qëndru në xhami. Ke mundësi dhe me thanë me shtu adhurimin, leximin e Kur'anit. Ke mundësi dhe me thanë me dhanë sadaka lëmosh, sepse lëmosha e largon hidhrimin e Allahut dhe zbret mëshirën e ti. Me shtu salavatin për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Ajo gjatë çka duhet mu arrit nga, pra në këto 10 net, është që njeriu mos mi adhuru Allahun njëjt si këto 10 net dhe si këto jashtë këtyre 10 netve. Mirë po, duhet maksimalisht mi prit këto net dhe me shtu adhurimin maksimum sa ka mundësi deri sa të arrisim këtë natë që vlen ma shumë se sa 1000 muaj. Çka do të thot mi arrit natën e kadrit? Fillimisht, Allah subhanahu wa ta'ala, si shtame, e ka zbrit një sure, inna anzalnahu fi lejlatul qadr, wa ma adraka ma lejlatul qadr, lejlatul qadri khairun min elf shahr. Nata e kadrit është më me vlerë se sa 1000 muaj. Dietarët thojnë, Allah subhanahu wa ta'ala ka përdor numri 1000 këto, sepse në kohën kur ka zbrit Kur'ani, numri 1000 ka qenë numri ma i njoftun, apo qka ka simbolizu shumë në atë kohë. Pra nuk e kanë përdor si që përdorën të këne cifrat milion apo kështu me radhë. Kur kanë dashur të thonë 1 milion, kanë thënë 1000, pra 1000 herë 1000. Allah subhanahu wa taala me këtë natë dëshmën e thonë neve kështu. Kjo natë ka vlerë më shumë se sa numri që e përdorni ju, numrin më të madh që e përdorni ju në atë kohë. Atëherë shtrohet pyetja, çka do të thotë me arrit këtë natë? Të arritësh këtë natë do të thonë që njeriu, pra në 10 netët e fundit apo më në veçantim në tek 10 netët tek të kësaj të këtyre 10 ditëve, me Allah subhanahu wa ta'ala, kur e shikon këtë person, me gjithë këtë person duke adhuru Allahun, pra prej perëndimit të diellit, pra prej pasakshamit deri në mëngjes, ky njeri këto 10 ditë, edhe në veçantë në netë tek, duhet që me gjithë duke u fal, duke, dhe me thanë, agjërimi vërsesh obligative, mirë po me dhanë sadaka, me dhanë lëmosh, e kështu më ratë. Unë do të apruj një shembul nga jeta jonë praktike. Sepse Allah subhanahu wa taala shumë prun shembull në Kur'an dhe dietarët të thojnë arsyet që Allah subhanahu wa taala i prun shembull në Kur'an është i prun për arsye që me i paraftëru logjikës njeriu edhe me kuptu më lehtë çështja. Dhe marrë një shembull konkret nga jeta jonë. Nëse një ministri që merret me shpërndarjen e të hollave,
Ministria Financave thot që 10 netët apo 10 ditët në vijim ka më ardh pra poshtari dhe kam i shpërnda 1 milion euro këmb e shef duke qëndru tek dera në këmb. Nuk e dim kur ka më ardh, mirë po ka më ardh pra, ne i besom se ka më ardh, jena të bindur se ka më ardh, sepse premtimin e realizojnë, po thonë kushtimisht, edhe e dyta, nuk e dim kur ka më ardh, mirë po mrena këtyre 10 netëve ka më ardh. Ashtu është edhe nata kadrit. Ne i besom Allahut subhanahu teala, i besom pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Na ka premtuar se është më me vlerë se sa 1000 muaj, që don të thotë e jona është me qëndrun këmb, pra në namaz, në lexim, duke çu salavat mbi pejgamberin dhe prej gjërave kryesore që kërkohet në këtë natë është, siç transmeton Aisha radhiyallahu anha kur e ka pyetur pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, nëse arris këtë natë, çka më këshillon të bëj? Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i tha, thuaj O Allah, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni, pra, O Allah, pra, O Zot, ti je falës, e do faljen, atëherën, pra, më fal mua. Duhet njeriu këto 10 net, mi shpeshtu këtë dua, mi shpeshtu adhurimet në përgjithësi. Cili është mesazhi që përcjell nata e kadrit? Nata e kadrit, pra, si masisht edhe kaq me vlerë, sigurisht që përcjell shumë mesazhe, mirë po unë do t'i nali dy mesazhe, do të dalë me dy mesazhe që mendoj që i përcjell nata kadrit. Mesazhin e parë që mendoj që i përcjell nata kadrit është që të jemi të sinqertë. Sepse Allah subhanahu wa taala nuk ka nevojë për adhurimin ton, sepse me faktin që për një natë të shpërblen 1000 muaj, kjo tregon që nuk ka nevojë për diçka. Për atë vepër që e bën ti. Dhe për emrat të Allahut subhanahu wa taala është Ash-Shakur, që do të thotë me pak shpërblen shumë. Mirë po Allah subhanahu wa ta'ala don prej neve që të jemi të sinqertë pra. Nuk don shumë pun prej nesh, se sa don që ato pun që bahen, me qenë të sinqerta dhe mos mi ba ortak Allahut në veprat që i ban. Ky mendoj që ishtë mesajji parë që mundet mund zjerë prej natës së kadrit, dhe mesajji i dytë që është shumë e rëndësi, se nëse mund të themi që mesajji parë është në rast, dhe me thanë në sferin individuale, si person njeriu ka nevojë me qenë i sinqertë dhe kërkohet me qenë i sinqertë, në sferën kolektive që mund nxjerrët prej natës së kadrit është se nëse e kthejmë edhe kthehemi pak arsyes pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk na ka treguar kur është nata e kadrit, transmeton Ubadej ibn Samit, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam doli me na tregu neve kur është nata e kadrit. Mirë po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e takova filanin dhe filanin duke u grind. Atëherë thot u ngrit nga unë dhe nuk di kur është nata e kadrit. Kjo jep një mësim shumë muslimanëve se muslimanët duhen mi lanë anash, grindjet, përçarjet, sepse këto të pengojnë vizion, pengojnë çumjen e përpara të proceseve të cilët janë në dobi të islamit dhe të muslimanëve. Mu për këtë Allah subhanahu wa taala thot: "Wa la tanazaw fatafshalu wa tadhhaba rihukum." Wa la tanazaw fatafshalu, do të thotë që mos u ngridni, mos u përçani se më një herë do të dobësoheni dhe nuk keni mundësi me kontribu, mirë po bani dorë pra. Me fal është cilësi e njerëzve të mëdhenj. Dhe kur falja, thonë dietarët, nuk ka dobësi, sepse të falësh ton të thotë të shkosh në të kundërtën e egos dhe këtë nuk ka mundësi mi bë vetëm se njerëz të mëdhenj. Pra mesazhin e parë është që të jemi të sinqertë në sferën individuale që kërkohet, ndërsa mesazhi i dytë që mendoj që përcjell nata kadrit se nëse nalim pak kjo mirësi, kjo dhunti që jemi privu prej kësaj deri në ditë kiametit tash shkak i grindjes. Vall, edhe problemet që na vijnë tjera janë si shkak i grindjes, mu për këtë nata kadrit na edukon që të, domethënë të fal, të jemi njerëz që falim, njerëz që nuk grindemi, njerëz që nuk përçohemi. Mirë po bashkohemi dhe ecim përpara. U qëndëruar, ne të falenderojmë për këtë temë dhe këtë ligjerat që na solle në emisionin e Ramazanit dhe ne erdhëm edhe drejt për fundimit të kësaj ligjerate. Ju falenderojmë edhe njëherë. Falenderit edhe juve dhe stafit të TVTU-s që jep mundësinë me përcjell mesazhin përgjithësi problemet që ballafaqohet qyteti jon edhe në veçanti hoxhallarve dhe mesazhet për këtë muaj të begatshëm. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Faleminderit.
Shikues të radio televizionit të UTA, ne erdhëm edhe drejt për fundimit të këtij emisioni të Ramazanit për mbrëmjen e sotme. Unë dua të falenderoj edhe sponsorët e këtij emisioni, Butik Hijab Meriem dhe Cungu and Company. E ne dal nga dal po i afrohemi edhe vaktit të iftarit, ne nga stafi i televizionit të UTA ju urojmë një iftar të pranuar dhe agjërim të lehtë. Faleminderit për vëmendjen tuaj dhe ne ritakohemi sërish në netët në vijim, dhe atëherë mirëmbeçi dhe natën e mirë.